Pyetjet në adresë të Kurtit dhe përgjigjet të cilën sapo e lexova që ka dhënë si komunikat e qeverisë, a e vendos në pikpyetje antarësimin në Këshillin e Evropës? Po, përfundimisht po. Domthonë ky ministri i Kosovës ekscentrik, halucinant, domthonë edhe po don me disiplinu këtë botën. Po mendon që i ka një komplot botënor kundër shqiptarëve, kundër Kosovës, përfshi Amerikën, Bejën, Vatikanin dhe vendet tjera përëndimore, dhe ka shqit në thjesht në Baltak, nga i cili nuk mund me nxirë kërkush ma. Ky me gjasë përjahum Kosovës një shansë të mirë, ky me gjasë përjahum Kosovës një 10 vjetë tjera, për shkak të tekeve të ti se ka thonë se boj asoacionin, edhe me dalë me nanajt neve ka shimë me honë që, e bona. Po që, po që ka shësen, po një kongë të katunit, ma halave, kjo është në gjendje dhe më honë me jahup atë dhevë të tonë 10 vjetë. Për asy se kjo për e qënë venin zxedhe, kjo jep dorheqje, më rëna mujtë, si pas gjitha gjosave, se s'ka tjetër. Po nga e keni kësa, po shk, ju po e bëni si analizë politike? Analizë politike, u po shta jam këtu. I, se unë e konspiracionist nuk jam. Po, s'ke faj se një pjesë konspiracionistat i kanë pushtuar mediat. Konspiracionistat po bagur shumë ma shumë, se na, që mundu me bo analizë dhe bile po lavdohen për publikut, për popullit Kosovës, po. Ku se na po shohemi, ndërka që me kapën për fjallë. Konspiracionistat e detyruan Departamentin Amerikanë Shtetit tje për reagim për Eskobar. Problemi është që fake news-at si orë në duhet e putinizmit edhe tusis moderne, e cila praktikisht e ka bombardu me fake news, news-a me lajme të rajsh me Kosovën, sot e kum pa që praktikisht edhe shqiptarët zot me shkollë binë prej prom edhe sot, prej lojmeve të rame. Do t'i kthejmë i kësaj më pak, më pas, marë parasysh se i tha 3-4 gjëra shumë interesante, Halili. Thot me këtë...